Të ndërruar të rishikues, mirë mbrëma, jemi në ditën e 11 të botërorit Afrika i Jugut 2010. Do të diskutojmë para sonde me ftuarit, pikërisht me Astrit Dervishin, specialistin e gjykimit. Mirë mbrëma Dervishi. Bravo. Kemi një ftuar të veçantë, është Fredi Mirashi, një shkodran që jeton e punon në Spanjë, pikërisht në Madrid, në rolin e avokatit. Mirë mbrëma Mirashi. Mirë mbrëma. Klodian Semina, ish futbollist i Vllaznisë si disa skuadra të tjera, aktualisht futbollist në Kipër me skuadrën Ermis Aradipu. Mirë mbrëma Semina. Gazetari Eduart Grishaj, tifoz i djathtë i Gjermanisë. Mirëmbrëma. Rama. Edi, Italia është një vend, por edhe Gjermania nuk është ajo ndeshje e sfor. Ja, tash më sikur se lajmi me Gjermaninë, do të thotë se po dikave më pik Gjermania. Ka një pik më tepër. Ka një pik vlejshme më tepër. Po Gjermania na mësua Gjermania, në edhe në Europianin e kaluam na mësua Gjermania për vërsë lund futboll i banë llogarina. E shumë me lapse me lejtë Gjerman. Nëse ishte thotë drejtues më tërë të Gjermanëve e cilën shkuin e puan ishë sigur e du shumë provim. Edhe me Kroatinë, 2006 në Kampionatin Evropian, humin e ishin e dytë. E këpër shumë. Janë të po një tip logarit kjo Anglia me Gjermani për mështë mund e ishë bosh, po më duket se Anglia nuk po njështë më burgan, po për pushimin për burgan, për Gjermani janë po jetë në duke në saj drejtë. Fredi, Spanja nuk e njësim janë. Humin ndaj Zvicës, ndërkohë që sondë dhe i kubindi. Është kritiku jashtë masë e trajneri, u kritiku jashtë masë e gjithashtu e Kasijas, përsa përket një gazetare të aty që mendohet që është e dashur ati dhe ishte kërësisht ishtë përqëndruar. Ashtë gja ma absurd për me dollë shtypi spanjol me thonë që u gjithë Chelsea sepse humë një spojnë, sepse Kasijas ka pa dashur në vetë, të marrë një intervjistë, të lillë direkt me televizionin spanjol, sepse ishin të i bëha fotografi që të i bëha foto, Kasilës është habit dhe i ka vëj goli, të manë. Për mua shumë absurd dhe me unë njështë svojnë që habitet për djeri të pa të fejumën, a ke përësysh, atër të fejumën më shkojnë të shkojnë në eshit të lujtë, ka vend, tja për me i pa, ke përësysh edhe për ku shpërqen të rullë dhe për të bëha fejnë. Si? Ndorë të Spanjë ka bëha dhe grejt me hunë në eshit të tëja, sigur Gjermaninë. Jo. Sonde nuk u pasi ka llogarit, a ke parasysh, sonde ka lujt për me fitu të eliminuat nga primin që kanë të matë parë. Jo, ashtë ka kryetitulli, po gjithë qilë si humje spajs me Zvicrën, sepse ashtë habit për djeri. A ke përgjohë se habit dhe atë shkollaj për tjerë, u ma mirë kishin puti për tjerë ditër që nuk ashtë i qilihun as i dhe shërum, edhe në është të kishtë fitu spaja, që u sa shetë zë saj. Sot kam lezuar një levi të rasan, Italia i dha mundësin zë nëndë dhe sërej të për e njërën, bot. Ja dha vetë Italia këtë shansë, apo e mori të lëndë? Përmendimit me ishte mëri të Zelandës, tëre që e murit se Italia u duke qarë bitor që dominoj gjithë neshën, për mërësi si skemët, ku që di ide të trajnirit Zelandës, sërë ishin ato që venusin ndërgjime dhe mëndë që penaltia dhe dhe në drejt Italisë, mëndë që ishte dyshim, për mërësi si në të vetë që të fitu në Italia, po. Edi, të tjevi shansën edhe gare së të për të njërë? Kanës. Gana është njuhën, gana nuk ashtë asë si Zelanda e rejtë. Edhe me njuhën, që po të eliminojit dhe vëni. Si Hondurasi, nuk mene që nuk ka një merit malë dhe Spanja që ka fitu sonde me Hondurasi. Në bile nuk ka bo asë gjatë që a du me vëni një ekip si Spanja me gjithë të avyje, kundra një skuadrë që a shumë e po njuhën, me i krasu distantën e Spanja. Atër gana a shumë e njuhën, a shumë e njuhën edhe dhe të shonë gana, të banë mu përbalë me i Gjermanit malë. E banë një fatë kryt. Do të bestu. A shumë e krymë në Gjermania, me Luanën? Po, në Spanja zgjeli pa problem. Jo gjitha të prejkë dhe të ubit me të rrënë, në zonë që janë penalti. Janë të qëllimshme, pa dyra qëllim. Ja, unë me nëjë nga që për ndalim aksion. Ti e mëroj se drejtë, po në një falë pra, thujet qëllimi, pra godet me qëllim. Pra, kur përdojë fjallaj qëllim, se mund të godas kërë, po të godas pa qëllim. Atër qëllimi dhe nëhet, pra unë të mëtoj me të godit ose të godas. Në këtë rast, këtë top që e godit i dorën, nuk mund thuet që kemi të bajnë me i falë. Sepse top i godit i dorën. Unë dhe me thanë, se në mësë mundet me ta hedhë topin me shpecit e dora jote. Një arbitër i malit, një kampionat me një futbolist së në mësë italian të shti... Roberto Baggio? Po, Roberto Baggio, kena një rast në zonë. Që e ka gjithë dorën, ja gjithë dorën dhe arbitri nga mali u përjashtu në moment, ashtu si që mund përjashtu edhe këj malezi tjetër, i cili ashtuit së fjetën,
në rastin e amerikanëve, quhet se fjetën, pra është a deklamojmë. Anullim goli i tretë amerikanëve. Sepse ka kanë me Svet Mullen, si duket, nat anullim golin. Edhe prandaj futbolli ka mjetu për hir të diskutimit si ka. Gjithmonë ai është diskutim. Prandaj ka jetu dhe ka mjetu shumë gjatë. Po gjë është e bukur domethënë se ata kishin pas mundësi FIFA me ball teknologji aty për. Po diskutojmë. A ke parasysh që është e bukur domethënë për mekan njerëzor edhe gabime. Pirlo mund të jetë gatshëm. Një garanci më tepër për skuadrën italiane. Pirlo është i gatshëm me bë pushimet me Italinë. Ka të ndëtuar. Se me luaj futboll s'kam, më urrënia se kam të luaj pak. Me këtë paraqitje që kovoi Italia dy nishit të para. Si mendon se është ndeshja e fundit e Italisë? E fundit mendojnë. Jo mendojnë, po është vazhdimësia e Italisë që mendojnë kanë për të fundit, edhe difuzat më ultra si Italisë. Kurse unë po them që shanset më shumë i ka më largu Gjermania se Italia, edhe faktin kur jo Gjermania është largu, ka kalon tur tjetër, po Italia që ka një tur tjetër e shojmë më drejt mas nishës me gjithë sponsorët e misionit ton për të rikthyer tek pjesa 2 e këtij misioni. Edi, Brazil-Portugali duhet sigurë se do të kalojnë. Brazil-Portugali, po. A janë sigurë dhe se Brazili ka bërë një futbol shumë spektakël. Po, është edhe Portugali, ja përmërë se ka bërë se një kundërshtar të dobë, do më thanë. Ka ka një dobë, por mirë. Edhe këtë dyja meritojnë për vazhdimësi. Edhe, do më thanë, ka me adhuru, ashtë Brazili i vogël në Brazili në madhë. Ashtë qujtë Portugalia, pra. Ka me adhuru një spektakël, nesha, do më thanë, nesha ma e bukur e grupe me nesha ka me kanë kjo. Brazil i fillisht këta dyja kanë eliminu. Brazili dhe Portugalia kanë eliminu Brazil i fillisht. Nuk ka tregu gjo mrambo, ta kite tregu pak i përshinje të lojës mrambo, s'ka tregu kur gjo Brazil i fillisht, nuk ka një stu as pak, Drogba ka bëjnë të kje diferencën dhe jetë në detarëve tjerë, këllëve tjerë të kipit, por dhe vëllan, Portugalia dhe Brazili janë ato që kanë dhe bizot rungu. Edi, lëv ka frik, gjithë të si. Po kja është mënyrë ma një për me i motivu lojtarë, kur lëti Ghana me Australin, lëv ishte në stadium, duke po anë ishte, duke po anë ishte. Në entuziast, jeni ju se sa lëv, në duke. Si? Në entuziast, jeni ju se sa lëv. Jo, lëv, kja është mënyrë a një tra njerë që du të me i motivu lojtarë për me hyu me lëtën fushë. Qo se herën nation fitër me Serbin, ka një lojtarë, hajtë se këna të fitu me nation 100% e ka në marë letë Serbin, ta shë lojtarë ka në hyu me lëtë finale me Ghana. Edhe kja është e njerë të njerë, kja është teknikët e njerë që të dohetë një skuadrë për të fituar bikshën. A shumë mirë që se Italia në ishtë në Hollandën. Të më thëna, ishte kane feste e malë për gjithë Italia që se do kalit e grupin në këtë parashirë që ashtë të bërë. Pa, grupin e po kalu po gjithë, një barazime kalen automatikisht Italinë, po edhe ma mirë që i koron me Hollandën, se Hollandët pokte, edhe në që se eliminohen nga Italia, pak në është eliminu nga një këtë kampion. Edi Frenderit, shpesojnë që Gjermania të kalej grupin një. Ma shpeso heq që Gjermania po kalu. Që shpeso për një ekip tjetër, ma mirë, kalej të shpeso të këndire. Kjo Frenderit. Frenderit. Sukses edhe me skuadrën duhet të rejë. Frenderit, Frenderit. Frenderit edhe sukses edhe për Spanjën. Faleminderit. Dervishi faleminderit. Faleminderit për ju. Duhet të shikues, kjo ishte nata 11 e botërorit për Afrikën e Jugut 2010, do takojmë sërish nesër në darkë.